që disponoi edhe nga verifikimet që po bëhen nga disa agjenci ligjzbatuese, por edhe në kontakte që Policia Shqiptare dhe Ministria e Brendshme po mban me shtetet e Bashkimit Evropian dhe me Europolin, rezulton që janë një bashkim grupesh kriminale, grupe spanjolle, grupe kolumbiane dhe sigurisht me përbërje dhe shqiptar. Sipas meje, në këndvështrimin tim modest, unë mendoj që puna vërtet e këtyre dy shqiptarëve do të niste pikërisht momentin që droga do kalonte Madridin, çka do thotë nga gjitha aktivitetet e ndërtanishme do merreshin. Përse lajmi u dha që shqiptarët merren me transferimin e saj nga Kolumbia drejt Madridit me avion charter? Urdhra? Pse u dha lajmi që shqiptarët ishin përgjegjës kryesisht për transportin nga Kolumbia drejt Madridit me avion charter? Unë këtë nuk mund të flas konkretisht për këtë gjë, për sa kohë nuk ka një dokument zyrtar të policisë spanjolle, por ajo çfarë mund të them është fakti që shtetas që shqiptar nga mënyra se si funksionon grupet shqiptare, marrin kryesisht përsipër të bëjnë transportin e lëndës narkotike kur ata kanë hyrë në vendet e Bashkimit Evropian, sepse është e paqartë në fakt edhe për policinë shqiptare se cili ishte destinacioni final i drogës.